Pavarësisht fitore 0-2 në Francë ndaj Monakos, Arsenali është eliminuar nga Champions League pasi ndeshja e parë në Londër kishte përfunduar me rezultatin 3-1 për francezët dhe një gol më shumë në fushë kundështare i dha atyre mundësinë për të qenë në një ndertë tetë ekipet më të mira të Evropës. Mbrëmjen e sotme do të luhen edhe dy ndeshjet e fundit të fazës së një të tetave. Dortmund do të pres Juventusin në Iduna Park, ku ndeshja e parë ka përfunduar 2-1 në favor të italianëve, ndërsa në Camp Nou, Barcelona do të kërkojë kualifikimin ndaj Manchester City-t. Ndeshja në Angli ka përfunduar 2-1 për spanjollët.